Të vetmet gjërat që u vendosën të reja janë dryni dhe flamuri i Serbisë, kurse gjithçka tjetër ka mbetur e njëjtë. Dëmët e cilat u shkaktuan në zyret e KKZ-s në kohën kur dëshironin të mbanin zgjedhje në Mitrovicën Veriore janë ende evidente. Megjithatë, nëse këto zgjedhje do të mbahen, duhet të pritet data 23 prill. Afati për aplikim për certifikim të subjekteve politike dhe kandidatëve për pjesëmarrje në zgjedhjet e jashtëzakonshme ka filluar këtë të enjtë dhe do të zgjasë deri më 18 mars. Qysh në këtë ditë, lista serbe bëri të ditur se nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e prillit. Këtë Emir Azemi, ish kryesues si kuvendit komunal të Mitrovicës e Veriut, po e quan lojtë të tyre. Nuk është e çuditshme që lista sërbëse është dalë me një deklaratë tillë, mos harani që zhvillimet politike në Veri nga 2013 e këndej kanë gjo me këse deklarata, jo marrën pjesë zgjedhje, jo nuk marrën pjesë zgjedhje. Në momentet e fundit kanë ndodhë në ora 12, dhe thëtë është marrë vendim që të marrim pjesë në zgjedhje. Eskender Sadiku thot se lista serbe do të ishte mirë të merte pjesë, por nëse nuk e bën, ka iniciativa dhe kandidat tjerë të pavarur që i hyjnë garës. Po pasoni e demokracisë është të ketë sa ma shumë opcione, sa ma shumë parti politike, shpresoj që edhe subjekte tjera tash, jo pos lista serbe do të marrin pjesë, ka indikacione që ndonjë iniciativë qytetare, kandidat pavarur, kush do të jetë, është mirë, por është edhe shëndetshme demokracia të ketë opcione sa ma të mëdha. Ka që sigurt nuk është kandidati për kryetar të Mitrovicës Veriore, Betim Osmani. A i thëtë se janë të gatshëm gjithmonë dhe institucionet duhet të jenë më vigjilent të kësaj radhe. Dhe besoj që të bëhen, ne si iniciativë qytetare ne jemi të gatshëm edhe se cilët e bën punën e vetë. Ne e kemi bë, tashti edhe institucionet tona le ta bëjnë punën e vetë edhe qytetarët janë të lirë për me dalë me votu. Pikrisht në ditën kur përfundon afati i regjistrimit të partive, do të takohen edhe Kurti e Vučić në takimin, siç po quhet, në shkrues në Bruksel.